Nëse më parë në emisionet e tjera kemi folur për gjimnazin Muarrem Çollaku, duke u përqendruar tek aktivitetet apo arritjet që ka patur, sot do ta shohim atë në një tjetër aspekt. Shumë herë është thënë dhe me të drejtë që nga kjo shkollë kanë dalë figura të njohura me profesione prestigjioze: doktor, politikan, informaticien, arkitekt, jurist. Por nuk jemi ndalur tek ai që është i rëndësishëm, tek ai që ka vlerën dhe pasurinë më të madhe, libri. Dhe me të drejtë thot Floberi, mos lexoni për të pasuruar, por lexoni për të jetuar. Pra sot do të ndalemi tek libri dhe vendi ku më mirë se kudo ruhet ai, biblioteka. Biblioteka e gjimnazit Muarrem Çollaku ka qenë në funksion të sa e sa brezave që kanë mbaruar tek kjo shkollë. Gjatë dekadave, nxënësit kanë shfrytëzuar materialet e saj. Ajo ka qenë ndihmë të nxënësve për të përhapur dijen dhe vlera. Brezat të tërë janë edukuar me dashurinë për librin dhe ndijen që ai jep. Ka qenë gjithmonë i vlefshëm për mbarvajtjen e procesit mësimor. Janë ruajtur aty të gjitha librat që ka patur dhe më të rinj që është pasuruar, e për këtë duhen falenderuar edhe përgjegjësit e saj ndër vite: Gjergj Gusho, Mira Poda, Vjollca Gusho. Biblioteka ka ndihmuar dhe ndihmon edhe për zhvillimin e aktiviteteve të organizuara në shkollë. Dhe sot, ajo vazhdon punën e saj për të ndihmuar mbarvajtjen e procesit mësimor dhe me plotësimin e njohurive dhe aftësive që u duan nxënësve gjatë mësimit, por dhe të shijeve artistike që ata kanë. Shikues të televizionit Sot 7, përshëndetje. Në emisionin Bisedë Lirë jemi zhvendosur pranë ambienteve të gjimnazit Muarrem Çollaku dhe këtë radhë jemi pikërisht në ambientet e bibliotekës së kësaj shkolle. Bibliotekat e gjimnazeve prej vitesh kanë qenë në qendër të vëmendjes. Në periudhën e tranzicionit ato patën një ulje ose një rënje të frekuentimit të tyre nga ana e nxënësve. Por më pas përsëri u ringritën. Në vëmendjen e Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve, gjithashtu ndër këto vite ka qenë një zë i fortë ringritja e bibliotekave, sidomos pranë gjimnazeve qendër komunitare. Sot jemi për të parë dhe për të vëzhguar më nga afër bibliotekën e shkollës Muarrem Çollaku, si frekuentohet ajo nga nxënësit, ku i gjejnë librat, sa është libri në vëmendjen e tyre. Siç e shikoni, të ftuar në këtë bisedë kam mësuesen e letërsisë, gjithashtu dhe mësuesen e aktiviteteve të gjimnazit Muarrem Çollaku, zonjën Majlinda Kuqo. Përshëndetje Majlinda. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni përsëri pranë nesh. Kam mësuesen tjetër të letërsisë, zonjën Bukurie Veizi. Përshëndetje. Përshëndetje, edhe unë ju falenderoj dhe ju respektoj në fakt për punën që po bëni, sepse biblioteka duhet të jetë në qendër të vëmendjes, të paktën për gjimnazin. Gjithashtu, në këtë panel kemi dhe nxënësit e gjimnazit Muarrem Çollaku, të cilët do të flasin vetë për bibliotekën, për librin, se si është ai pranë tyre dhe si vjen gjithashtu edhe në orët e mësimit. Atëherë, Bukurie, ju jeni edhe më afër librit, më afër bibliotekës. Si funksionon biblioteka e gjimnazit Muarrem Çollaku? Atëherë, unë përgjegjës e bibliotekës në fakt jam si vjet. E kam marrë këtë përgjegjësi, thësh përgjegjësi në fakt. Me funksionon ashtu siç funksionon gjitha bibliotekat, me vendosjen e librave, me hapjen e kartelave, me regjistrimin e nxënësve, sepse ajo është për mua për momentin është më e rëndësishmja, sepse numri i nxënësve të regjistruar këtë vit është i rritur, jo se vitet e tjera nuk ka qenë, çdo vit ka patur biblioteka e shkollës nxënës që janë pjesë e bibliotekës, por si vjet vërej që klasat e 10-ta kanë ardhur, nga klasat e 10-ta kanë nxënës që në të vërtetë janë shumë të vëmendshëm dhe në të vërtetë e duan shumë librin. Një pjesë e tyre, pra, po flas, nuk flas për nxënës të nivelit të lartë apo nxënës të nivelit të ulët. Aty vijnë nxënës nga të gjitha nivelet. E dashurojnë librin deri tani, se nuk e dim se çfarë do ndodhë më tej, por shpresoj që me këtë prirje apo me këtë prurje të nxënësve, them se dhe në vitet në vazhdim ato do të jenë pjesë e bibliotekës. Maja, kemi parë që vite më përpara librat sikur u shuan, domethënë në vëmendjen e nxënësve, sidomos nëpër bibliotekat e shkollave, sepse nuk ka qenë kaq të zhvilluara, sidomos në brezin ton të viteve 80 dhe sot erdhën dhe u ringritën përsëri. Ju si mësuese letërsie, çfarë ju ofroni më shumë nxënësve për të lexuar? Thjesht librat artistik apo edhe diçka më shumë? Atëherë, po ta nisim nga lënda e letërsisë, duket sikur kemi të bëjmë vetëm thjesht me romane, poezi, libra artistik. Por në fakt në një lexues i mirë është ai që lexon nga të gjitha fushat. Ne jemi përpjekur që nxënësit të orientojmë më drejt bibliotekave për të marrë jo vetëm thjesht libra që janë detyrim i programit lëndor të lëndës së letërsisë, por t'i ofrojmë ata edhe me libra sipas shijeve që ata kanë, sepse kanë nxënës që preferojnë romane të periudhave të ndryshme apo dhe të autorëve të ndryshëm. Dhe në varësi të këtyre preferencave jemi përpjekur
edhe kolegët tanë, ata që kanë qenë edhe më parë, të pasurojnë në bibliotekën me mënyra dhe drejtime nga më të ndryshmet, me fonde personale, me donacione të ndryshme që mund të bëhen edhe nga autor, qofshin këta autor të qytetit tonë, se që mund të konsiderojmë këtu Kristaq Nanushin që para disa kohë është bërë dhe një donacion me librin e tij më të fundit, apo dhe autorët të tjerë të Shqipëris, për dhe të huaj. Bukurie, mund të më thuash sa është numri i sakt i librave që ofron biblioteka e gjimnazit? I titujve është rreth 120, ndërsa nga këto secili mund të jetë në kopje të ndryshme, që variojnë nga 40, 5, 15, mund të ketë edhe një, që është shumë i vlefshëm, por që është për maturën. Librin 120.000 është një kopje dhe mua më vjen shumë keq që është një kopje. Po them se me donacione apo me fonde nga bashkia, them se duhet ta shtojmë, ose do ta shtojmë. Ne kemi parë në planin ton vjetor, bashkë me mësuesen përgjegjëse të bibliotekës, një ndër pikat tona është pasurimi i bibliotekës me tituj libra, është tituj të nevojshëm për nxënës se sipas programit lëndor, por në të njëjtën kohë edhe burime të tjera. Dhe këtë e kemi lënë gjatë kohës, sepse kemi pika referimi të ndryshme në mënyrë se si do ta pasurojmë bibliotekën në vazhdimësi, që ky numri i titujve të jetë akoma dhe më i lartë. Po librat si janë? Po. Të qëndroj pak të kjo pjesa e librave shtesë. Në fakt, gjithmonë i mshohet idesë që të vinë librat programit. Nuk jam kundra idesë që të vinë librat programit. Mirë po, e vërrej që mungojnë librat autorve shumë të njohur. Del nxënësi nga gjimnazi dhe nuk një Remarkun. Del nxënësi nga gjimnazi dhe nuk një shkrimtar që ka marrë çmim Nobel, si Orhan Pamuk, apo të tjerë, po mora vetëm njërin që është shumë i rëndësishëm. Pra, dalin të them pa formuar, nuk mund të jetë, nuk është shpreha e nevojshme e duhur, por përsëri unë them që i mshoj idesë që të vinë libra që në të vërtetë kanë vlerë. Dhe fëmia kur të shkojë në universitet të jetë formuar dhe të jetë pjekur me idenë që unë nuk kam mësuar vetëm Shakespeare-in apo vetëm Victor Hugo-in që janë klasik dhe janë me të vërtetë të mëdhenj, pa ma kam mësuar edhe autorë që ja vlenë të jenë pjesë e pasurimit shpirtëror të tyre. O, libra si i keni të vendosur në bibliotekën tuaj, janë në për rafte, janë me skedar? Të vendosur në rafte dhe ashtu si në të gjitha bibliotekat besoj nga periudhat e zhvillimit të letërsisë, që nga antiketeti me autorët e huaj dhe pastaj ka vazhduar me autorët shqiptar që janë të hershëm, ato që janë, dhe pastaj deri në pjesën e fundit apo në periudhat më të vonshme që në fakt këtu lë për dëshiruar se nuk është se janë shumë autorë të më vonshëm. Po mbi zotërojnë Kadareja, Agolli, që janë autorët më të më vonshëm. Pastaj për të tjerë, normalisht thash bashkë me Majën dhe edhe me drejtorinë, që themi që do të ashtojmë, dhe me bindje e them këta, që do të ashtojmë fondin e bibliotekës. Maja, sa e frekuentojnë nxënësit bibliotekën e shkollës? Nga komunikimet që kam edhe me mësuese Bukurien, shohim një fluks shumë të madh nxënësish, por sa ata vinë dhe e kërkojnë ku është mësuesja e bibliotekës rregullisht. Nga ana tjetër, përveç planit që ata e kanë detyrim të lexuarin e librave, ne përpiqemi që t'i mbajmë nxënësit koherent me librin edhe tek pjesa e aktiviteteve. Për shembull, nëse ne bëjmë një aktivitet për festat e 28-29 nëntorit, burimi kryesor është pikërisht biblioteka. Ne shohim çfarë ofron së pari biblioteka jon në lidhje me këtë temë që ne do të trajtojmë. Qoftë nga tekstet poetike, qoftë nga tekstet regjimtare, se ne shpeshherë na është dashur të bëjmë interpretime poezish, na është dashur të vendosim në skenë dramë, siç ka qenë vjet Familja e Peshkatarit. Këtë vit kemi marrë një pjesë të mirë të poezive të autorëve bashkëkohorë, dedikuar pikërisht temës advetare. Kështu që ne i nxitim nxënësit që të shkojnë krahas kërkesës së librit në të gjitha aspektet që atyre ju nevojiten në shkollë. Mësuesja Bukurie, folëm që biblioteka dhe gjithashtu si që pa me gjimnazit Muharrem Çollaku është një bibliotek e mirëfillt, janë libra të vendosur si pas autorve, kemi raftet e librave, gjithashtu kemi dhe antarët, apo jo, të bibliotekës. Biblioteka ka dhe antarët? Ka, e se si ndër vitet e tjera ka patur, por si vjetë thashtë edhe njerë, klasat e dhjeta ka mbi 250 ose edhe mbë shumë, por gjdo ditë shtohen. Çdo ditë shtohen. Edhe klasat e 12-ta, në fakt, përderisa ata janë çik më afër dhe më pranë maturës shtetërore, me listën e librave vinë, marrin, janë pjesë e antarësimit të bibliotekës.
Dhe kjo duhet mos harruara që kjo është mendimin e mësuesve të letërsisë. Se pa ndihmën e mësuesve të letërsisë, sigurisht nuk do kishim në të vërtetë këtë lloj frekuentimi, sepse janë ata që i orientojnë nxënësit drejt bibliotekës dhe ata e tha dhe Maja që jo vetëm drejt librave shkollor apo që janë në procesin mësimor, sepse edhe nxënësit do ta thonë vet, aty libri i orienton edhe në fusha të tjera, jo vetëm në letërsi apo në zhvillimin e një eseje apo të një argumentimi teksti, por i zhvillon edhe për sociologjin, psikologjin, varet pastaj në fushat që ata do të jenë aktiv, që duhet të jenë aktiv. Këta antarësimit, jo vetëm nxënësit kanë kartela në bibliotekë, në bibliotekë kemi kartela të gjithë, një pjesë e mirë mësuesve, i kemi kartelat të rregullta, sepse librat na nevojiten edhe ne. Ne mësuesi vërtet ka një status mësuesi, po mbeten nxënës gjithë jetën. Kështu që pastaj për nxënësit, siç tha dhe Bukja, janë të frekuentues të rregullt. Kemi Katinën që s'resht të lexuari libra, kemi Merin dhe gjithë këta që i shikoni këtu janë të rregullt. Unë kam patur nxënës edhe në vitet e kaluara në shkolla të tjera, Katinën, Floridën, Hildën dhe kanë qenë lexues të rregullt që në 9 vjeçare. Maja, nxënësi kur i thua që të jetë pjesë e bibliotekës gjithashtu, kanë edhe një si të prevolte me teknologjitë tani që kanë hyrë që e gjen nga interneti, pse duhet të lodhem kaj shumë në bibliotekë, si është reagimi juaj që ata ta dashurojnë librin, ti rikthejnë librin, ta lexojnë ata, si reagon kur dikush të thotë që, mësuese po, unë mund ta gjej këtë edhe nëpërmjet internetit, pse duhet të lodhem kaj shumë të lexoj librin? Unë për veten time u them nxënësve gjithmonë, ndjesia që të jep, prekja e fletës, kontakti me letrën, me ngjyrën, me shkronjën që është aty, pozicioni me të cilin ti mund ta lexosh një libër, sepse libri është i transportueshëm, edhe librat elektronik sot janë bërë të transportueshëm, nuk është i njëjtë me librin elektronik. Jam dakord për pjesën e teknologjisë që të bën në hapin në një sekond mund ta gjesh atë që ti kërkon. Por ajo çka ti mund të bësh me këtë libër, ta zgaravitësh, të përthyesh faqen, të ruash citatin tënd, është një ndjesi shumë herë më e mirë, më e bukur, më e afërt se sa me një libër elektronik. Vetëm se kjo është çështje zhvillimi teknologjie që nëse një nxënësi do t'i kostoj kohë, do t'i kostoj ekonomi për ta bler librin, libri elektronik jep mundësi në rekord. Kjo është çështje zgjedhjeje, domethënë unë përpiqem gjithmonë të jem dhe ti drejtoj nxënësit drejt librit konkret dhe jo drejt librit elektronik, por kjo është çështje zgjedhjeje, sepse në fund dalim tek pjesa e rezultatit që nxënësi të jetë bashkuar me librin, nxënësi të ketë përthithur nga libri, nxënësi të ketë arritur të depërtojë në brendësi të librit. Dhe ndonjëherë pak rëndësi ka mënyra se si ti depërton. E rëndësishme është arritja e qëllimit. Po, mësuesja Bukurie, përveç letërsisë se kur flasim për bibliotekën, gjithashtu e para që na vjen në mend është librat e letërsisë, librat artistik. Çfarë libra të tjerë kërkojnë nxënësit nga bibliotekat tuaj për lëndët e tjera të shkollës? Atëherë, nga ajo që un kam gjetur, ka libra të gjuhës angleze. Ka dhe libra për sociologjinë, për ekonominë, por me ndryshimin edhe të shtëpive botuese, nuk është se e frekuentojnë për këtë pjesë, që të jem realiste. Për librat e anglishtes edhe kemi patë. Për librat e anglishtes. Me gjitha ta, unë gjatë kohës që shkojnë në për klasa, ju asigjeroj që mund të gjeni dhe një informacion tjetër. Dhe këtu, në fakt, kura i merë librin e letërsis, nuk është të thënë që ato të shfrytëzoj vetëm për letërsin. Sepse aty ka momente, për shembull, do marë historinë e Skënderbeut, që është pjesë edhe historisë, apo një ngjarje tjetër, apo Victor Hugo-in Katedralen e Parisit, ai do shohë dhe revolucionet atje. Kështu që libri, pavarësisht se është artistik, ka ndërthurje, kështu që ai e shfrytëzon edhe për letërsinë, edhe për fushën tjetër apo për lëndët e tjera. Dhe them se në vazhdim akoma do të shtohet, por gjithmonë më shoj desja e duhet pasurohet më tej që të kemi edhe nxënës që do ta kërkojnë më tej për këtë gjë. Po fjalorët e gjuhëve tuaja janë pjesë e bibliotekës? Fjalorët e gjuhëve tuaja të gjithë ose më sakt shumë pak ka, por më tepër ka fjalor mitologjik që faktikisht për letërsinë janë shumë të vlefshëm. Dhe un i kam futur në fond, ato ishin, por un i mshova idesë që ato të ishin pjesë e listës së bibliotekës. Drejt shkrimi është që shumë i vlefshëm dhe ju a kemi sugjeruar nxënësve bashkë me mësues të letërsisë. Madje shpeshherë kur kemi pjesën e drejtshkrimit un gjithmonë ju them që është edhe në bibliotekë. Kështu që
do të thotë që fjalor fik ose fjalor të gjuhës, të gjuhëve të huaja, të mirëfill, të plot nuk është se gjenden. Por ama aty mund të ketë ndihmës. Ka fjalor që i ndihmojnë nxënësit. Cili është orari bibliotekës? Biblioteka gjithmonë ka një orar, edhe nxënësit shtyten me këtë. Orari ditën e hënë dhe ditën e mërkurë është orari më i zgjatur. Sepse është orari im më i reduktuar në shkollë për orarin e bibliotekës. Pastaj, unë nuk kam orar fiks që tani do ta mbyll. Që kur vin, që në mëngjes, pushimin e madh ne e kam të detyruar që nxënësit i mirpres. Pas mësimit, deri kur ne jemi në dy pancerek që kemi orarin, të gjithë nxënësit janë të mirpritur dhe madje kjo është pjesa më me vrull që ata vinë për të marrë librat. Ja, unë jam këtu dhe nxënësit janë gjithë kohës me idenë që mësuse do vish, më thënë. Prandaj e ndjej që me të vërtetë ka rritje. Ka një rritje të numrit të nxënësve në bibliotekë. Thash nuk është merita ime, është merita e të gjithëve, por është merita edhe mësuesve të 9-vjeçares që na kanë sjellë fëmijë të mirë, që fëmijë që adhurojnë librin. Dhe është interesante që duke qenë se shkolla është një qendër komunitare, kjo bibliotekë tashmë po kalon edhe në funksion të jo vetëm të nxënësve, por edhe të komunitetit. Mund t'ua shpjegosh pak bibliotekën si qendër komunitare si funksionon edhe më pas orës së mësimit? Atëherë, përderisa është qendër komunitare, çdo lëndë ka orarin e caktuar. Unë si përgjegjëse e bibliotekës kam të martë dhe të premte orarin kur duhet jem në bibliotekë. Antar të bibliotekës nuk është e thënë që të jenë vetëm antar të komunitetit. Janë edhe nxënësit që janë në shkollë por që duan të marrin diçka më tepër. Dhe pjesa e komunitetit pastaj që është pjesë e rëndësishme e bibliotekës. Dhe për këtë pjesë kam dhe një plan të hartuar, sepse ashtu siç e kërkon dhe shkolla si qendër komunitare dhe unë kam menduar ose jam përpjekur që në këtë pjesë në këtë afat kohor që është e martë dhe e premte, të marrë dhe të shqyrtoj më tepër autorët pogradecar. E ndjeva mbas edhe si detyrim që përderisa vetëm Lazgushi është në programin mësimor, mendova që të trajtohet edhe Kuteli, por të mos lihet pas edhe Dimitër Pojanaku, poet që ka marrë sajsa çmime me veprat e tij. Kuptohet në mënyrë më të reduktuar, por ama të njihen, të jenë pjesë, të njihen si emra dhe mund të njihen, po kur i prek ato që thotë dhe Maja, kur e prek poezin, kuptohet që apo tekstin në përgjithësi, kuptohet që atëherë është jema afër komunitetit në fundit, se e njohim Kutelin, por ka nga ata që s'mund të kenë dëgjuar një rëfenj, që është, apo e njohim Pojanakun, po një poezi të ti, që madje këtu duhet të ti mëshoj dhe ides që ne sa po e morëm dhe përhim një nga poezit të Dimitër Pojanakut, madje e ndjenim si detyrë që unë ta kisha tek programi shkolla si qendër komunitare. Po mësuesit e vetë shkollës, cilët janë ata që e vlerësojnë më shumë bibliotekën dhe frekuentojnë ata përveç mësuesve të letërsisë, të lëndëve të tjera? Ka edhe mësues të tjerë, mësues të anglishtes për shembull, që përveç librave marrin edhe libra, i pëlqejnë shumë leximin madje. Mësues të kimisë vinë, kanë marrë librat e shkollës, sepse aty ka edhe librat që i takojnë mësuesit të lëndës, por marrin edhe librat të tjerë. Mësues matematike kemi që e adhurojnë librin që lexojnë. Drejtoria faktikisht e gjitha. Sepse profesor Bardhi është i letërsisë, mësuesi Zhuli e adhuron leximin, se Eva po normalisht që është pjesë dhe edhe është e frekuenton gjithë kohës, kështu që janë pjesë e bibliotekës. Gjithë janë pjesë e bibliotekës, pavarësisht në një mënyrë apo në një tjetër, sepse ai jep një temë, ajo temë do shfrytëzohet diku, ai do marrë një material, interneti është pjesë, unë e di që i ka prishur në thonjza punë letërsisë, të lexuarit konkret, por s'do të thotë të lexuarit të prekur në fundit, por kjo s'do të thotë që letërsia apo biblioteka, më thalë, mbetet bosh. Maja, juve si mësuesi aktivitetesh. Thatë pak më përpara që gjithashtu dhe në këto aktivitete stimulohen nxënësit përmes bibliotekës. Si e filloni atë pjesën e aktiviteteve duke përfshirë edhe pjesën e bibliotekës? Që të kapat e para, në rast parë ne përcaktojmë skemën e idesë se çfarë do të trajtojmë në. Kemi një temë gati në planin vjetor dhe pastaj shohim burimet informative që na ofrohen. Dhe normalisht që kontakti i parë është me kolegët. Me kolegen e letërsisë. Shohim mundësinë që ofron biblioteka në varësi të atyre pikave që ne na duhen. Ta zem, nëse na duhen në dramatizim, çfarë ofronte biblioteka? Dhe një nga ato ishte, thash Suleiman Pitarka, familja Pishkatarit, e morëm e shfrytëzua.
çfarë ofronte biblioteka në lidhje me 29-torin. Dhe morëm, shfrytëzuam tekste, pam çfarë autorësh kishim, çfarë veprash kishim dhe kemi marrë ndërta veprën e Ismail Kadares, të cilën e kishim këtu ku përzgjodhëm poezitë që na duheshin, kemi marrë të Dritroa Gollit ku përzgjodhëm po përsëri poemat që na duheshin. Pra gjithmonë ne punojmë me hapa, sepse s'mund të vi diçka në mënyrë, oh, kjo më duhet mua dhe është apo s'është. Por ulemi, shohim çfarë duam ne konkretisht të arrijmë. Ne duke patur parasysh që ne duam të arrijmë më të mirën, zgjedhim atë që është më e mira në varësi të mundësive që ne kemi. Dhe i marim tekstet ne, i përzgjedhim ne dhe pastaj bashkë me nxënësit ulemi dhe bëjmë sipas aftësive të interpretimit që ata kanë, të aktrimit që ata kanë, bëjmë edhe ndarjen e pjesëve. Do të thonë që është njëra kjo. Por ju e shikoni që biblioteka nuk funksionon vetëm tek libri. Në bibliotekën ne kemi edhe qendër të lidhur me çdo krijim artistik që bëjnë nxënësit. Shpeshherë kjo bibliotekë shfrytëzohet edhe për pasqyrim të punimeve artistike të nxënësve në varësi të temave të ndryshme, sepse të gjithë e dimë që një ndjesi, një koncept, një ide, një përjetim vjen në forma nga më të ndryshme, duke nisur që tek një vijë artistike, një fjalë dhe deri në aplikacione të ndryshme. Dhe shpeshherë kjo shfrytëzohet edhe për këtë punë. Pra, si të thuash, është multifunksionale në këtë drejtim. Po, këto janë krijime ndër vite, sepse gjithmonë përzihen. Ju e keni parë që shpeshherë ne kemi edhe ekspozita nëpër korridore, tek salla e madhe aktiviteteve, tek dhoma e senatit që shfrytëzohet. Dhe këto janë disa, po gjithmonë janë disa. Dhe për këtë, për shembull, ruajtja e kësaj pjese, një pjesë mire meritës i shkon mësueses që e ka administruar bibliotekën për shumë vite, Zysh Vjollca Gusho, të cilën ne e përshëndesim, ajo tashmë është në pension, dhe një pjesë mire e kësaj normalisht i shkon asaj. Janë më të privilegjuar antarët e bibliotekës për të qenë pjesë aktiviteteve të shkollës, apo stimulon edhe nxënës të tjerë? Unë, për veten time, stimuloj të gjithë nxënës, kush ka aftësi, ndërsa në aktivitetet e bibliotekës kuptohet, duhet të pyesni mësuesin bukurinë se çfarë zgjedh, sepse unë shikoj këtë pjesën tjetër që dikush mund të jetë lexues shumë i mirë, por ta zem nuk e ka aftësinë shumë të mirë interpretative në ta zem ose është thjesht çështje dëshire për të dalë apo për të mos dalë në një aktivitet. Dhe përpiqemi të kemi një komunikim të përbashkët në përzgjedhjen e talenteve, duke respektuar dëshirën e nxënësve për të marrë pjesë, aftësinë e nxënësve për të marrë pjesë, asaj çka na duhet ne për aktivitete, por të gjithëve u japim mundësinë që të jenë pjesë e aktiviteteve. Jemi gjithë përfshirës. Njëri është më, njëri ka talent në një fushë më shumë se dikush tjetër dhe për këtë duhet jepet mundësia të gjithëve, jo vetëm një antari apo disa antarëve. Cili është stimuli mësuese bukurie që i jepni nxënësit që ata të frekuentojnë bibliotekën e shkollës? Libri është i pazëvendësueshëm. Nuk mund ta zëvendësosh me gjë dhe gjatë gjithë kohës kur vetë edhe nëpër klasa për t'i ftuar, për të ardhur gjithmonë ju them, pavarësisht se ajo nuk shtohet dhe nuk pasurohet me tituj të rinj, por kjo s'do të thotë që ato që janë aty nuk janë të bukur dhe gjithmonë jam me idenë ose ju them, shikoj se të mbarosh shkollën dhe të mos kesh lexuar këtë, është e vështirë të dalësh para shokëve apo të dish dhe të dëgjosh po kush ishte ky ose kush është ky. Gjithmonë ideja un si përgjegjëse letërsisë këtu jam, kuptohet edhe me sensin më pozitiv. Gjatë gjithë kohës që është mirë të lexoni, sepse kjo është puna ime dhe puna e mësuesve të letërsisë, që të jemi pjesë, që të jemi bashkë gjithë kohës për të nxitur. A ofron biblioteka dhe libra filozofik? Libra të filozofisë, të imrave të filozofisë, të Descartes, të Aristotelit? Po, nxënësve të paktën me gjithë mësuesit, me gjithë mësuesit e letërsisë, sepse do letërsia nuk ndahet nga filozofia, nga psikologjia, absolutisht jo. Po, ka aspekte të ndryshme që ai do ja përgjigjen. Po në aspektin filozofik, po nga ana psikologjike e personazhit, po nga ka shumë gjëra që duhen lidhur dhe kuptohet, mungojnë, por deri diku ne i gjejmë gjithsesi. Por roli prindërve cili është në lidhje me bibliotekën? Si ndikojnë ata tek biblioteka e shkollës për të sjellë nxënës fëmijët e tyre për të qenë pjesë? Atëherë, këtu jo të gjithë, s'mund të them që janë të gjithë prindër, po nxënësi është e kupton vetë rëndësinë që ka libri dhe vjen. Jo se s'ka, dhe unë këtu kam një vajzë që prindi i saj është shumë i përkushtuar madje. Ajo sa herë vjen dhe më thotë që mësuese do ta marr edhe këtë sepse mami e kërkon që unë ta lexoj.
thënë, janë të lidhur, kjo varet pastaj edhe nga intelekti, nga fusha ndër të cilët ata janë. Maja, a janë prindrit të interesuar që fëmijët e tyre të lexojnë sa më shumë libra? Edhe si mësuese letërsie, në takimet që bëni me prindrit. Ju thonë? Normalisht që prindrit janë të interesuar sepse duan më të mirën për fëmijët e tyre, ata janë të interesuar për rezultate sa më të larta, por ashtu siç tha edhe mësuese Bukuria, këta janë të rritur tashmë dhe nuk ka nevojë ti marrë dikush për dorë dhe ti sjell në bibliotekë. Këta janë të aftë, kontakti me librin e kanë marrë që në fëmijëri. Por besoj se ka shumë prindër të cilët jo vetëm thjesht nëse nuk plotësohet nga biblioteka një libër, i stimulojnë për t'i blerë librat. Shumë prej këtyre jam e bindur që kanë biblioteka personale në shtëpi. Do me thënë, dhe ky është një kontribut. Nëse ne japim të detyruar një listë librash për të lexuar gjatë një viti shkollor dhe biblioteka ofron ato që ofron dhe të tjerët duhen gjetur në mënyrë individuale, jam e bindur që një pjesë e mirë e prindërve nuk thon jo nëse vjen puna për të blerë një libër asnjëherë. Janë kontribut në këtë mënyrë për të pasuruar bibliotekën e tyre, por në një të ardhme ata do të bëjnë pjesë dhuroj një libër, se do ta kenë në proces pune për shkakun dhuroj një libër dhe do të vijë. A ka nga ata prindër që bën edhe donator të bibliotekës duke dashuruar librin, vinë edhe ofrojnë libra për bibliotekën e shkollës. Që nga periudha shtator dhe tani vetëm një vajzë ka ardhur me dëshirën shumë të madhe, erdhi mësuese më duhet t'i jap. E kam dhe e kishte domethënë e kishte marrë dhe nga prindrit idenë që duhet t'i dorëzonte. I dorëzoi me një mbishkrim, nuk donte jo mësuese pse ta vendos tash, po si ta vendosësh sepse emri jot ai është ai që në të vërtetë ti u bëre e para që po jep diçka. Po un nga librat e bibliotekës sepse i kam hapur kam parë që ka. Ka ndër vite, po kur kanë folur edhe me mësuese Vjollcën, po ka patur dhurues që kanë dhuruar libra me vlerë, jo libra që kanë qenë që mbase i quan si pjesë që nuk i do më. Janë libra me vlerë, unë kam lexuar, një nga këto është libri 100 vjet vetmi, e thash disa herë që është një kopje, por që është i dhuruar, është i dhuruar. Dhe ku i gjeni librat në përgjithësi të bibliotekës? Librat e bibliotekës, për momentin, unë ato që kanë qenë, me thënë duke marë inventarin me, nga mësuese Vjollca. Po, ato janë, është ndër vite. Janë përgjegjësit e bibliotekës që kanë ruajtur, si Mirapoda, Gjergji Gusho, mësuese Vjollca që kemi patur, që e kanë mirëmbajtur, më falni, dhe e kanë pasuruar, pastaj, qoftë me donacione, apo qoftë edhe nga fondi që merë shkolla nga bashkia. Më thënë, me aqë sa... Absolutisht që po, absolutisht që po. Nuk i kushton askujt një dhurim një libri, nuk i kushton askujt. Kam përshtypjen që do të ndihet shumë mirë, madje, po ta bëj këtë gjë. Kushdo, qoftë edhe mund të jenë dhe donatorë të tjerë, që nuk janë bashkia është përgjegjësia, mund të jenë edhe prindër, mund të jenë edhe një institucion apo burimet mund të jenë të ndryshme dhe ne jemi të hapur dhe vërtet do të na bënin shumë derë nëse na sillnin libra. Qoftë edhe vetë me dëshirën e tyre, qoftë edhe duke na kontaktuar ne për pjesën e ose për listën që na duhet. Do të ishim shumë, është një apel shumë i mirë që kush ka mundësi le të na ndihmojë të pasurojmë bibliotekën e shkollës në të mirë të fëmijëve. Shpeshherë ne ju themi nxënësve që ju futeni tek lexuesit e kualifikuar, sepse ndryshon lexuesi që lexon për kënaqësi, për një kënaqësi dhe lexuesi që lexon për të fituar kënaqësinë dhe pastaj për ta tejçuar apo për t'ia dhënë tjetrit. Dhe nxënësve unë ju them, ju tani edhe pa kohë do quheni lexues të kualifikuar, sepse do ta merrni, do ta interpretoni, do ta analizoni më tej, do hyni më në brendësi. Gjë që një lexues i thjesht, mbase nuk mund të shkonte asnjëherë mendja që personazhi apo autori ka dashur të nxjerrë diçka tjetër përveç asaj që duket, asaj që është në pamje të parë. Një lexues i kualifikuar është ai që di të mbajë një qëndrim mbi një vepër, të di të interpretojë, di të mbajë një vlerësim kritik mbi atë vepër, di të argumentojë në fusha të ndryshme sepse një libër ka dhe shumë kuptim shmërinë e vet. Do nuk mund të themi, është interesante një herë Kadare ka thënë kur e kam pyetur, ti në poezinë tënde ke dashur të thuash këtë gjë. Dhe ai tha, vërtet, po s'më ka shkuar ndërmend tha që të them këtë, që do të thotë,
të shkruash është diçka që buron nga shpirti. Interpretimi është nga shumë drejtime. Në ndryshe interpretoj unë në një çështje, ndryshe interpreton një tjetër, më bën një qëndrim tjetër, sepse jemi karaktere të ndryshme. Hapësira, koha e leximit, koha e prezantimit me librin ndryshojnë edhe qëndrimet që ka një lexues ndaj një libri. Dhe jam e bindur që kur nxënësit të kalojnë këtë stadin e parë të dytë të leximit të librit, do të marrin atë statusin lexues të kualifikuar, që jo thjesht lexojnë për subjekt dhe për qef, por lexojnë sepse i hyn në brëndësi një vepre letrare në studim. A është e lodhshme të jesh pjesë e bibliotekës së shkollës? Duke pasur parasysh që keni edhe orët e mësimit, edhe orët e bibliotekës, tash sa e vështirë dhe sa e bukur është kjo puna e të qenit përgjegjëse e bibliotekës së një shkolle, sidomos e gjimnazit Muharrem Çollaku, që është vërtet një gjimnaz me tradita, një gjimnaz që feston 60 vjetorin këtë vit, ka vitin jubilar. Në fillim, në fakt, kur u prezentua që janë dhe orët e bibliotekës, nuk është se i kisha me shumë dëshirë, jo se nuk e kisha me frikë, por thish ideja, biblioteka, do punët të tjera, ndërsa tani që e kam, në fakt, jo po e shijoj, por më pëlqen. Më pëlqen dhe kontakti me nxënësit, sepse më parë unë një javë të nxënësit e lëndëve e klasave që unë jepja lëndët e mia. Ndërsa tani unë një pothuajse një pjesë, sepse unë shkoj në për klasa, promovoj jo vetëm ato të mësim, procesit mësimor që kam, por edhe librat të tjerë, i dua t'i bind, t'i tërheq, dhe më pëlqen. Tani më pëlqen shumë, madje. Jam më afër, jam dhe më afër librave, jam dhe më afër nxënësve, shijeve të tyre, kur vinë më pyesin, mësuese, po tani unë, madje thonë ndonjëherë, do ta lë librin mësuese dhe mos nuk do marr tjetër, jo. Dhe unë filloj me sugjerimin, si çdo përgjegjës biblioteka, sepse çdo kush e ka bërë këtë, edhe përgjegjësit më përpara, kam bindjen që e kanë bërë këtë pjesë, këtë gjë. Sepse puna e bibliotekës si puna e librit, sapo e lexon, e dashuronsh, kjo është edhe puna e bibliotekës, sapo e mirë pastaj... Lidhesh, të bën pjesë të saj, të bën pjesë, po, dhe je më e prekupuar, sepse gjatë gjithë kohës, do më thënë, edhe ai pjesë e pushimit që ty ndonjëherë edhe të duhet, s'ka asnjë problem, them unë, ja irdha, do vi, ose nxënësit që vinë, është pjesë e bukur, është e bukur. Absolutisht që janë të mirë pritur dhe, do më thënë, pavarësisht se është një punë, thashë, e lodhshme s'mund ta thuash, por që kërkon përkushtim. Pavarësisht kësaj, them që çdo kush që ka bibliotekën, ka përgjegjësi, sepse nga vetë përgjegjës, ama ka dhe kënaqësi. Ku reflektojnë nxënësit më shumë atë përvojën e të lexuarit libra? Atëherë, unë do them dy gjëra dhe këtë mund ta thonë dhe nxënësit pastaj, e reflektojnë tek puna. Tek produkti që ata do t'japin. Se, kur thim produkti, rezultati asaj që ata kanë punuar, që e kanë marrë librin, e kanë lexuar, kanë marrë informacionin. Dhe këtë informacion nuk do t'a vinë vetëm në shërbim të asaj ore mësimi, pra ma tyre ju nevojitet për të ndërtuar, për të bërë një shkrim kritik, për të ndërtuar një ese që mund të jetë llojeve të ndryshme, për të mbajtur një qëndrim, për një çështje të caktuar, për ta dhënë mendimin të bazuar diku, sepse mendimi i tyre vlen, por ama kur është dhe i pabazuar, nuk është i qëndrueshëm, nuk është i plot. Dhe thash, këtë pjesë mund ta thonë dhe nxënësit, sepse ata e kanë përjetuar më tepër, e lexojnë dhe e japin atë çka kanë marrë. Hilda, ju patjetër ishin e antare bibliotekës së gjimnazit Muharrem Çollaku. Çfarë mund të më thoni? Sa të pëlqejnë librat? E frekuentojmë pa tjetër bibliotekën, cilat janë libra që ke lexuar më shumë? Atëherë, unë jam antare bibliotekës prej 3 vitesh që prej vitit të parë dhe deri tani që jam maturante. Dhe më pëlqejnë shumë librat, kam nisur antarësi, kam qenë antarësuar në klasë të 6, besoj, në bibliotekë, në bibliotekën e shkollës dhe në bibliotekën e qytetit. Këtë vit, fatkeqësisht dhe fatmirësisht, unë kam lexuar vetëm librat e maturës shtetërore, për shkak se më duan për provimin, por gjatë viteve të tjera, kam lexuar shumë tituj të ndryshëm. Unë jam përzihse te librat që lexoj dhe mendoj se ata që kam lexuar më vlejnë. Dhe ndjej veten shumë herë më mirë se sa kur lexoja libra më të thjeshtë, si që i kuptojnë të gjithë. Bibliotekës së shkollës. Unë mendoj se janë të përshtatshme për të lexuar, ofrojnë libra që duhen dhe libra që ti mund t'i lexosh për shkak të preferencave të tua. Mendoj se është një ambient
shumë i përshtatshëm për ne. Kjo, po besoj se kjo është puna mësuesve dhe nxënësve, sigurisht. E libri fundit që unë kam lexuar është Mizantropi nga Molieri. Libër interesant, libër që është pjesë e maturës shtetërore, të programit maturës shtetërore, dhe ka lënë bresa tek unë. Unë jam në profilin shkencor dhe jo se e përdor shumë për këtë anë bibliotekën, pasi, si se tham, nuk janë të gjithë librat që ne na nevojiten, por që sigurisht e kam përdorur dhe për lëndë të tjera, si që ka qenë qytetaria, edukimi për karirën. Gjenë dhe në libra që më japin mundësin të marrë një informacion. Nëse ti tjetër, Emri? Ledja. Ledja, të pashë që hyre në bibliotekë dhe kësha ardhur për të sjellë librin. Qfarë librin, pa. I sa ti është ky libër e mbarmend? Në si numër që ke lexuar? Jo, në si numër nuk mbaj, janë të shumtë, por përgjithsisht, si sa dhe Ilda, librat e maturës shtetërore, për arsye se na duhen të jemi më të përgatitur për provime, që çfarë lloj teksti që të na bjerë në provim, të kemi një ide të përgjithshme mbi librin. Dhe për këtë arsye është që na pëlqen ta frekuentojmë bibliotekën së fundmi, jo vetëm për provime, por edhe në vitet e kaluara kemi marrë libra që na tërhiqnin për të lexuar një histori që mund të ketë qenë, ose edhe libra misterioz apo romanc, zhanre të ndryshme të librave. Juve si anëtar të bibliotekës keni edhe kartelën tuaj personale? Apo, domethënë funksionojnë edhe pjesë e kartelave në bibliotekën e shkollës. Sa ka shkuar numri i librave që ke marrë dhe ke dhënë se mbarme? Janë të shumë, thotë mësuesi. Po, janë të shumë dhe duhet të shikojmë atje numrin. Po, libri që më pëlqen më së shumti, unë kam patur dhe me thëmë pëlqime për librat me mistere. Dhe një nga librat është Vajza që luante me zjarin, i cili më ka pëlqyer më së shumti dhe jam kthyer disa herë që e kam lexuar atë libër. Juve çfarë mund të më thoni për frekuentimin në bibliotekën e shkollës dhe cilat janë librat që frekuenton më shumë? Janë librat që i përkasin lëndës së letërsisë apo diçka më tepër edhe nga lëndët e tjera? Me sa di unë kam qenë regjistruar në bibliotekë që në klasën e 4 dhe kam qenë edhe në bibliotekën e shkollës edhe në bibliotekën e qytetit. Mund të them që jam e dashuruar pas librave, më pëlqejnë shumë. Mund të lexoj 300 faqe në ditë dhe më shumë lexoj libra jashtë shkollës. Ato i lexoj se ato janë të detyrueshme, por në përgjithësisht më tërheqin, po jo shumë. Ka numrin e librave që ke lexuar deri tani? Nuk e di, mendoj pak që një libër mund ta lexoj në një javë dhe kartela mund të ketë nja 25 libra, që kështu i bie shumë. Cili është zhanri i librave që të pëlqen më shumë? Mua të gjithë më pëlqen po me temë shoqërore më shumë. Që kanë lidhje me tradhtinë, me miqësinë, me akmarrjen. Si e lexuese e rregullt të librave, çfarë do t'ju sugjerosh dhe një si apel shokëve tuaj të cilët janë dembel në thonjza në atë të lexuarit libër? Lexoni më shumë libra sepse aty gjeni vetveten, ka shumë arsye që duhet lexosh. Ndërtyra është se unë në të shumtën e rasteve humbas nëpër libra dhe nuk më intereson çfarë bëhet jashtë. Iki shumë larg dhe më tepër pasuron fjalorin tuaj në fund të fundit, secili ato që marrim më për vete. Duhet të lexosh sa më shumë. Çfarë mund të më thuash si anëtar e bibliotekës së shkollës? Të pëlqen? Atëherë unë këtë vit jam në klasë 10 dhe për mua është si fillim në këtë bibliotekë, pavarësisht se kam qenë anëtar e bibliotekës së qytetit dhe të shkollës ku kam qenë më përpara, që në klasë 2 mund të them, dhe pasionin tim për librat e kam pasur që shumë e vogël dhe më shumë në familje, më pasu pasuan nga mësuesit e letërsisë. Dhe në bibliotekë nuk është se është një ambient ku ti vetëm gjen disa libra. Biblioteka është një ambient miqësor ku ti mund të qëndrosh me orë të tëra dhe mos e ndjesh orën që kalon, kohën që kalon. Është një ndjenjë që nuk mund ta përcjell as telefoni, as kompjuteri, as ndonjë loje, se loja në fund të fundit nuk është vetëm një shkatrim mendor. Nësa libri nuk mund të të sjellë kur dëmë, vetëm në përmjet syzeve që do jenë të nevojshme në qëfëse e te pranë. Po, biblioteka dhe libri gjithmonë duhet jenë pranë, çdo lexuesi, edhe në qëfëse nuk je i kualifikuar dhe pëlqejnë zhanera jashtë temave mësimore, mjafton që ti të kesh një bagazh. Sa ju ka ardhur në ndim biblioteka e shkollës? Biblioteka vjen në ndim për çfarëdo lëndë që mund të na nevojitet. Mua personalisht më ka ardhur në ndim shumë për librat e letërsisë.
sepse megjithëse mund të kem bibliotekën time në shtëpi, ka dhe shumë libra, domethënë, të cilët i kemi në programin mësimor, që unë nuk i kam dhe i gjej këtu në biblioteka. Si për shembull libri më i fundit që mora, Komedia Ynore, e kam pas shumë të vështirë ta gjeja, kam kërkuar në përshoqe kushërinj dhe arrita ta gjeja në shkollë, sepse edhe në shkollë ishte shumë i kërkuar, domethënë, merrnin njerëzit dhe nuk arrija ta gjeja. Më kanë ndihmuar shumë, më ndihmon në krijimin e ideve të mia, në qartësimin e tyre dhe në krijimin e eseve. Do më sa më shumë të lexoj, aq më shumë arrij që ti mendoj dhe ti analizoj gjërat aq më thellë. Do më ndihmon kudo që është e mundur, si edhe në lëndë të tjera, për shembull në qytetari ose në ese që kemi për të bërë në lëndë shkencore, si për shembull në biologji ose në kimi. E vërej që mund të shkruaj çfarë mund të shkruaj, po përsëri kam ato elemente, domethënë që më vijnë nga librat, nga njohuritë që kam dhe arrij i shkruaj, i shpalos ato që di. Zë bukurie, nga opinionet e nxehtësve pam që biblioteka është e shumë profilizuar. Atyre ju vjen ndihmë në të gjitha lëndët në orët e tyre mësimore. Cili është apeli që do t'i jepni nxehtësve të shkollës tuaj për më shumë frekuentim të shkollës, për të qenë më afër bibliotekës së shkollës? Po Gjithmonë do të më shoj idesë që duhet jenë pjesë e bibliotekës. Aty do të gjenja, ata i dëgjuan dhe vetë që kanë gjetur materiale që në fakt mbase nuk mund t'i kenë gjetur në një vend tjetër se jo se nuk i kanë kërkuar, po këtu e kanë patur edhe më të lehtë, sepse edhe në shkollë vjen dhe merr dhe librin, pra merr njohuritë, merr dhe atë që të duhet, plotëson dhe interesin tënd dhe je i plotësuar. Gjithmonë jam me idenë që nxënësi duhet të vinë. Duhet të vinë sepse do gjejnë, mbase jo të gjithë, dhe këtu edhe këtu përqendrohem pak ose do të qëndroj çik që të bëj dhe një apel që biblioteka duhet pasuruar. Duhet pasuruar që edhe unë kur të shkoj t'ju them nxënësve që duhet jeni pjesë e bibliotekës, do të thotë që me të vërtetë unë e kam pasuruar këtë bibliotekë, kam sjellë gjëra të reja. Ne çdo kohë me anëtarët e bibliotekës ju se kam dhe pjesë të programit që i njoh me autor të rinj, me libra të rinj që dalin, por ama vetëm i njoh, sepse nuk i njoh fizikisht me librin, që t'ju them, ja, ky ishte. Kështu që këtu është kjo duhet të jetë në bashkëpunim, gjithmonë në bashkëpunim. Në oraret e pushimit të madh gjithashtu nxjesin edhe mund ta frekuentojnë librin për të bërë një përsëritje të lëndëve që kanë, nëse kanë testim apo diçka tjetër, edhe kjo ofrohet nga ambientet e bibliotekës. Është edhe në orarin e përcaktuar që pushimi i madh, në pushimin e madh ata janë të mirëpritur të vinë në bibliotekë. Është pjesë e orarit. Po, dhe me që se jemi kjo orari, e përsëritim edhe njërë, oraret e bibliotekës e shkollës janë? Po, e mërkura dhe e hëna dhe e mërkura janë dy ditët që unë jam pothuajse në vazhdim, ndërsa ditët e tjera, pushimi i madh dhe çdo ditë nga ora 1:10 që mbaron mësimi, deri në 2 pajin çerek. Është e hapur biblioteka dhe nxënësit janë të mirëpritur, edhe mësuesit njëkohësisht. Maja, cili është mesazhi të këtyre nxënësve për ambientet e bibliotekës, këto ambiente që na surprizuan sot? Të jenë më afër librit, të dashurojnë librin, plus dhe të vinë edhe të studiojnë, siç thamë sot, bukuria në bibliotekën e shkollës. E janë i lexoni sa më shumë sepse të lexuarit është një pasuri shpirtërore, një pasuri psikologjike, një pasuri idesh, një pasuri fjalësh pafund. Në libri është miku më i mirë, e shprehu qëpare dhe vajza, nuk ka vend më të ngrohtë dhe më miqësor se një bibliotekë. Kudo mund të shkosh, mund të lexosh, mund të argëtohesh në forma nga më të ndryshmet, por libri është ai që mbetet gjithmonë, ai që nuk të tradhton. Një libër nuk të lë asnjëherë në e ke gjithmonë me vete. Dhe si qendër komunitare, biblioteka gjithashtu është e hapur edhe për ditën e martë dhe ditën e premte. Orari është pas orës 2, me thënë 3 pajin çerek me 4, ku janë të ftuar edhe nxënësit, janë të mirë pritur në fakt, edhe nxënësit, edhe antarët e komunitetit, që mund të jenë dhe prindrit e tyre, që mund të jenë edhe njërës të tjerë që adhurojnë librin, por që nuk kanë mundësi, dhe kjo është mundësia më e mirë që ata të shfrytëzojnë ambientin e bibliotekës. Në këto orare mund të vinë edhe studentët, gjithashtu që mund të studiojnë për të ardhur nga qytetet e tjera. Është hapur, është pjesë për të gjithë, është pjesë e komunitetit, përderisa është pjesë e komunitetit, këtu janë të mirëpritur të gjithë, janë të mirëpritur të gjithë. Të jenë pjesë e bibliotekës për ta shfrytëzuar, por edhe për të marrë librat në bibliotekë. Teleshikues të televizionit Sot 7, kemi përfunduar këtu emisionin e radhës Bisede Lirë nga shkolla Muarem Çollaku në këto ambiente të bibliotekës së shkollës.
unë do t'ju them mirupafshim në të tjera biseda, ndoshta në të tjera biblioteka të shkollës, që t'i gjejm po kaq të bukura, me po kaq libër, me po kaq nxënës të interesuar për të qenë pranë librit dhe pranë ambienteve të bibliotekës së shkollës. Mirupafshim të tjera biseda. Audio jungle. Audio jungle.